Pas dhënave që kem nga Instituti Kombëtar për Shëndetësi Publike, cilët janë monitorim të rasteve, janë 14 raste të verifikuara me laborator për kolën e mirë apo pertussisin. Po, mundet me qenë, vetëm duhet me cekë se kemë bojmë me një smundje bakteriale, e cila edhe të njerës që të janë vakcinu, bjenë, do të thotë, nivelli antitrupave, për ata o shumë mirë që i prind të janë vedishëm dhe të binë fëmijë të vakcinojmë si pas kalendarit vakcinimit që ka hartu ose ka përpilu Instituti Kombëtar për Shëndetësi Publike dhe Ministeria Shëndetësisë me organizata si që janë UNICEF-i dhe OBSHE-ja. Do të thotë, na e kemë kalendarin e rregull të vakcinimit, vetëm duhet t'i përmbahemi. Kur mirën këto vakcina? Mirën me 2 muaj, 4 muaj dhe 6 muaj, si dhe bëhet një revakcinim në moshën 1 vjet e gjysë apo 18 muaj. Rreziku më i madh për kollën e mirë është e fëmija në 1 vjeç. Zakonisht këto fëmijë të cilët nuk kanë mbrojtje, do të thotë nuk kanë trashëguar nga nëna mbrojtjen kundër perit, për të sulësit, atëherë mund infektu. Do të thotë rreziku i madh është në moshën 9 vjet. Këtë lloj bakterie duhet vetëm është shumë lehtë të parandalohet me imunizim, do të thotë me vakcinim. Po, për ndryshe shfaqet edhe thamë edhe më herët e cekim, nuk len imunitet për jetë shumë, dhe të të mundet mu paracit disa herë të njëtit fëmi ose adoleshentët apo fëmit. Varet në qovë se na është problem diagnostifikimi në fillim, me qenë se simptomat janë të ngjashme me ftofi apo me grip, identifikimi me njerë të këto fëmi është problem të bëjmë identifikimin e kollës, në që se kalojnë ma shumë se 2 javë ditë, atëherë e kemë pak ma problem, përshkak se antibiotik veprojnë ma nga dalë dhe ma pak. Për ndryshe, zgjedhja vetëme është imunizimi, parandalimi i smundjes. Po, e cekëm të fëmit në moshën 1 vjeqare, mundët përshkak se kolla është shumë rezistente dhe me kollë rezistente, ma vonë mundët me kalu në pneumoni. Këto fëmi zakonisht kanë ngulfatje, frymëzënje, dhe ma vonë për thëmë mundë me kalu në pneumoni.